dhe lufta e shejtanit me neve është kështu drejt për drejt, pa mburoje, pa kur gjo. Pa investim, s'ke siguru vetën, s'ke paguajt që me të mbrojt dikush, s'ke investu prej punëve të mira që të banë pengesë mes teje dhe shejtanëve të cilët janë armik të përbetuar të njeriu. Sa që Iblisi i tha Allahut, do të vazhdoj të luftoj ata për derisa e kanë shpirtin në gjoksat e tyre. Pa ndalë kam i luftuar. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Ata do të vazhdojnë t'ju luftojnë juve pa ndal derisa t'ju kthejnë prej fesë. T'ju largojnë prej fesë in istata'u, nëse mundën. Ama ata kanë më provuar. Ata nuk thojnë les për provu. Ata kanë më provuar. Një herë, dy herë, sa herë kanë më provuar derisa ti zgjall. Deri në momentin që del shpirti, tërë çdo moment kanë më provuar. Me deviju nga rruga Allah subhanahu teala. Ai e provon me deviju. Ti sa e provon mu mbrojt? Hiç. Dhe pastaj ankohemi, ndem krya, si jam rahat, nuk jam mirë, kam problem me nanën, kam problem me babën, nuk më hec biznesi, e kam këto probleme, kat nuk e dim ka kena probleme. Nuk e dim pasoj e çka është ç'ki problem. A musliman të parë kanë ditë. Kur i ka ndodhur një problem, ka thonë ç'ki problemi është për shkak të gjunoj që kum bon. Muhammed ibn Sirinit i ka ndodhur bankroti, bankrot ka shkuar. Në pleqin e tia, bankrot, 0-0, këtë pasunia, bilen minus. Ka thonë e di pëse më ka ndodhë kjo. Ka thonë pëse, ka thonë para 40 vjetë dhe kumë nënçmu njonin pazar. Para 40 vjetëve e kumë nënçmu njonin pazar. Për që ata më ka godit kjo. E na, pikana vendeve. Na veç kur dalin prej shpis, terin punë të shkuën, na i kina 40 pika nga të cilat mundin mu godit. E që së mundja gjunave ka lëshu të na metastas, e ka bloku trupin dhe pidhim të stma dhe nasin nuk një nadhimt. Kurse të parët tanë, kanë pas pak gjunahe dhe kanë shiu dhimbjen me njëherë. Dhe janë pendu të Allahu subhanu ta'ala.